suntem al ziua, vedem că și el va și afrumă niște ni, dar niște dușuri, dumine, îndrăiect, e pivân, și de dar de zotit zec marinei. Me motivacionin, për vlera të pa më hushme, në fushën e krimtarisë letrare, ak përkëthyse, akademike dhe publicistike. Me kontribut në lartësinë e tre son Marsie Malle e Mezer. Kryetari i Këshillit Bashkiak Zoti Ilir Halej. Komplik me 22.02.2019. Është gati e pa mujtën që të duash në këtë ambient gjenerat menqura apo gjenerat që do të jenë informacion për ju. 99% ne jemi gjithë njësoj këtu. Ajo 1% që më ka daluar sot, e më parë ka daluar dakë në nesër dhe daluar një, ajo 1% unë mendoj se është diçka si neuronet në drumë. Në mënyrë individuale, neuronet në tru janë shumë të pa ditura, nuk kanë asë një lojë inteligencët në vetë vete, por kur punojnë bashkë, kryojnë një rjetë, ka së përqishëm, sa që është përqia kognitive, përqia e mendjes që kemi. Dhe kështu, në këte 1% i shof të gjithë juve, pra nëse 99% janë të përqishme, edhe kjo 1% ka pjesën e vetë. Dhe kjo pjesë e saj jeni edhe ju. Unë kam marrë sot fakt me një cilësi të tre fisht, si mik i Gjegës, si poet, si kolegë i Gjegës, sigurisht. Por kam marrë edhe si adhurus i Gjegës. Ne po nderojmë fillimet e Gjegës, por nderojmë sot dhe majat e Gjegës. Fillimet i shohim gjithë, por majat akoma jo gjithë, që është e vërteta. Dhe është një ngjarje, do thosha, për historinë e letërsisë shqipe.